Shëndetje, pyjtja tani thot se si mund të instalit kodit të reklamës në Wordpress. Okej, okay. ta shonë jam kyç në Wordpress dashboard, njërë për vepsoti që kam. Gjithë mund dhe me honë shkon edhe merë kodin në, nga AdSense. Spori dhe me honë të shkjetë kyqëm edhe të marë kodin nga AdSense. Normal, kur ju i në kysh në AdSense Dashboard, nëse jeri në registruë në atë website edhe ju është pranu uh, kërkesa gjatë aplikacionit në atë ju shfoqet, ju generohet dhe me thonë prej google një kod, edhe i kodi duhet të instaluat në këtë mënyrë. Tash dy mënyra janë jënë pra. Nëse veç i e pranu në atë account, uh, dhe shëron të instaluash kode ekstra, atëherë procesi shkon pak më ndryshe, po nëse registruash për herë në por, atëherë Google të pytë thotë që Uh, duhet të instalosh këtë kod në header apo në, e, uh, e, ty spegoj, më mirë ti spegoj dhe më thonë. Tani në admin area, vijet e appearance edhe theme editor. Sepse kodit duhet të instalohet në template në theme. Pas taj në krohen e djath, i kje dhe më thonë gjitha page të ne duhet kërkujmë për këtë um, theme header apo header.php se shëshini dhe më krohen e djath a do shkoj vetë ju ja këtu, do më... këtë pjesën. Tani klikojmë në të. Tani është shumë e rëndësishme tek kodi ku ne e kemi, duhet ta gjejmë kët head. Nëse nuk dini se ku është, do thonë se varësisht prej template-it mund të më shfaqet ndryshe. Kreç çfarë bëni është shtypni CTRL edhe F, F e ka qëllim për finder, apo të gjesht. Hopet kjo në kësim njëre, kësi edhe për shkak që kam këpjuar kodin, për shkak që kam këpjuar kodin, dë modë më shfoqit të tupë, në rost të tjere, nërse në më shfoqit, atëhere vetëm kalokit klopa, H, E, A, D, mbyllja klopës, edhe shtyp Enter. Momenti që shtyp Enter, dërgon drepe direkt të këhedri i parë që, që shfoqet. Tani këtu kreç çfarë duhet të shtyp enter një herë dhe mundesh me kaluë kodin atë këtu paste. Pasi që krynë kët, e kryen kët, atëherë ke nevojë ta klikosh update file. Edhe ti procesin e kalimit të kodit e ke mbaruar. Pastaj mbetet tek Google Assistant ta verifikoj duke bër review do me hon websajtin tuaj edhe e pranon apo nuk e pranon varësisht do me se websajti ai përmbahet gjitha rregullat e Google Adsense. Po në rostet tjera, nëse vetëm keni Adsense account, është një plugin shumë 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 i mirë, që quhet Ad Inserter. Për ta shkarkuar kët, vetëm shkoni në plugins, Add New, një, një plugin të ri, Tani këtu vetëm shkruhet add insert. Plugini shfaqet ky është ai plugini. Është folas, edhe siç e shihni e koha yllat maksimum uh, që ka bon rating këta. Edhe është shkarkuar mbi 200.000 herë, domethënë ky plugin. Është të më thonë, thonë instalën, edhe pas të aktivejtë. Pas i që aktivizonat, është shumë e thjeshtë, vetëm shkojnë në settings, edhe ke këtu, add, insert. Tani, unë kam kaluaj njëri prej kudeve, mund shme përdu rubrike nëmër 1, 2, 3, 4, edhe ka shumë tjera, dëmonë nëse vërtet do me exagiru me reklama, po nuk ju kisha preferu e në atë mënyrë. Tani, installuat kudi, më përshë thëtë, apë do një në default, që shështë parapom po më dëmohëm prej plugini, apë do një në krohe e majqë fosht në reklamat, në qender, kërojnë e djath, float në left, shfoqet, float right, e tjera, tjera. Ta së këtu, ndërsa këtu është shumë rëndësi, thot, a dëshiron vetëm postime, apo edhe në static page, apo edhe në homepage, apo search page, e gjitha këtu. Ti selektonë se ku dëshiron a kod shfoqet, apo a reklam shfoqet. Pas taj, edhe kjo është procesi fundit, ku thot, a, Disabled, i bie që së dëshirën reklama është foqet fare. Shemë dhe ndërshën mendjen të pas një kuë dhe, oke, okay, ajo reklama nuk duhet e, që të shfoqet në atë, në page, apo në home, apo këtë tjera, edhe nëse shtyp, disabled, larguhet reklama dhe nuk shfoqet fare. Pastaj të e kjo opcion e tjera, thët, para postimit, para shkrimit, content që fillan, të me hon fillan titull e gjithatu, para ty të shfoqen, Before paragraf i bje pas paragrafit para e para paragrafi do mundi specifikon ku dëshiron të shfoqet. Nëse bën kët, atëherë thot në cilin paragraf. Mu shfoq pas 20% të shkrimit apo të content postimit që ke, apo 50% të postimit mu shfoq ato mes domethën të postimit apo e eh, zgjidh ato sipas dëshire. Pastaj e, eh, para imidjet, pas fotografie, dhe mund para image, bje fotografie, para fotografie, pas fotografie, pas kontentit, pas postimit, dhe mund e tjera tjera ki, se pas dëshire. Po është të mundësh me shfoqe edhe në komente e në gjera tjera. Pas taj në fund fore, kërë e ke kryje gjithë procesin, klikon Save Settings. Shty botoni Save Settings, edhe e është ru, reklama do të shfoqe në shpejtë të mund në website. Kjo është e proces se si instaluat në WordPress. Tani, Uh, do të thonë këtu dy pika. Nëse ke aplikuar për Asens account, edhe gjatë aplikimit të fond fare Google uh, thonjë, tjep do të thonë të jap kodin edhe thotë që duhet ta instalosh, e atëherë shkon në e, e, appearance, theme editor edhe instalon atje. Ti procesin e ke kry vetëm pret për Google's për aprovim. Pika 2 është kur ti vetëm ke Adsense account edhe dëshiron të instalosh disa reklama ekstra në website atëherë e mënyra më e mirë është ta përdosh këtë pluginin. Mund është edhe mënyrë manuale, por të preferoj kjo. Shumë herë template e kanë edhe settings ku mund mundesh ti me instalue e, këtu opcionet nëse dëshiron. Do të thonë mundesh me përdor theme e ka atë opsioni për me instalu kodet. Por e, nëse nuk e ka, nuk ka problem vetëm instalo kët plugin dhe kryen gjithë proceset Mënyra e tretë mundesh të më instalosh drejt për drejt në kod. Shko në appearance, theme editor dhe instalon atje përmes kodit. Po përmes kodit duhet me ditë për ndryshe nëse gabon, atëherë mundet nganjëherë ve foqja më shfoq vetëm ngjyrë të bardhë, vend që shfoqet vepsojti komplet, atë shfoqet vetëm me ngjyrë të bardhë ku tregon që domthon i i i shkakton domthon error kodit, edhe pas shkaktimit të error të kodit atëherë shfaqet websajti vetëm me ngjyrë të bordë dhe nuk ka as gjë do më as content as template as as gjë nuk funksionon por pastaj ti duhet me përdor FTP apo FTP software kyçesh edhe ja hek atë coding ku e ke, ke gabuar edhe save pasi që bën save vije tek websajti edhe kthehet websajti një në gjendje normale në rast që po që ndodh shamo që keni bënë gabim të tillë faleminderit